Më në fund shkolla ekonomike nisi vitin shkollor në objekt të ri. Për të përuruar këtë objekt i pranishëm në Ferizaj ishte dhe Ministri Arsimit Arsim Bajrami. Me këtë rast, Ministri Bajrami tha se duke ndërtuar godina shkollore, synohet ngritja e cilësis në Arsim. Jemi të gjithë krenar të jemi sot bashkë në këtë aktivitet për të hapur dyrt e kësaj shkolle për nxënës, që të krijojmë ambiente moderne, që të krijojmë hapësira të mira, të cilat do të na mundësojmë të gjithë së bashku të ndërtojmë një sistem cilësor arsimor. Padyshim që kjo shkolle mesme ekonomike ka mundësi të ndërtoj kapacitetet të mëdha, të shkolloj fëmijë në frymën e nevojave të tregut të punës, të siguroj që këta nxënës nesër të sigurojnë punë dhe të jenë bars të tranzicionit ekonomik dhe zhvillimit ekonomik. Dhe ne jemi të vendosur si qeveri, si Ministria Arsimit që poplit Kosovës do t'ja krijojmë një sistem cilësor arsimor. Ndërkaq kryetari i komunës së Ferizajt Marrëm Zvarça tha se duke investuar në arsim i kontribuojmë të ardhmës së shtetit tonë. Dëshmia e përkushtimit për të ndërtuar mjedise sa më të përshtatshme shkollore është edhe kjo godinë e bukur të cilën po e përurojmë sot. Të sigurt se arsimi dhe edukimi janë themeli i një shoqërie të përparuar, ne nuk do t'i pushojmë përpjekjet për të investuar në këtë lëndë, jo vetëm fonde për ndërtimin dhe rregullimin e objekteve shkollore, por edhe përpjekje për ngritjen e cilësisë së punës dhe të mësimit. Kurse drejtori i shkollës ekonomike Faikonica Skënder Haxhimusa theksoi se këtë ditë e kanë pritur tash e disa vjet. Shkolla jonë sot ka fest. Ajo po feston për urimin e godinës së re shkollore që aq shumë e kemi mirë pritur. Mësimi në shkollën tonë me herë të zhvilluar në kushte shumë të vështira. Por falë angazhimit maksimal të moshtit të Ministrisë Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, i cili e ka bërë një investim të madh për komunën tonë dhe për krajës nga përfaqësuesit kryesor komunal, nxënësit e kësaj shkolle prej sot e tutje do të zhvillojnë mësimet në objektin e ri shkollor, ku mësimi do të zhvillohet në kushte më moderne të mësimdhënës, me hapësira të mjaftueshme, me salla dhe kabinete moderne që garantojnë cilësi më të lartë të arsimimit të gjeneratave të ardhshme. Objekti i ri shkollës ekonomike ka 20 dhoma mësimi, 4 kabinete, sallën e arsimtarëve, si dhe kthinat administrative.